Por si opozit, nuk je mroni. Lek je puni kula, je puni katen, je puni dina, je puni... Je puni të gjitha, por ti, emri në opozit, nuk ja jep dot se emri në opozit, ja ka dhe shqiptar. Soj e këtë, emri në opozit, ja ka dhe shqiptar. As ti, as e dirama, popo. Nga rruga do të rafshoj ty, edhe e dirama. A do ka njën gëve online? Jes ka online, ka opozita nuk e mrohet. Opozita nuk e mrohet, është shumë e thjeshtë. Këta duan të mrojnë opozitën dhe është rasti i parë në demokraci që kërkojnë të mrojnë opozitën. Opozita nuk e mrohet, nuk ka një opozitë reale, o respektohet opozita, ose pushteti do të kryhet, do të kryhet. Do t'i kryhet, do t'i kryhet. Ska shqiptarët do t'i kryhet. Nuk e mrohet opozitën. Vazhdoni.